as për Kosovën. Për shkrimtari me origin shqiptare që jeton drejtësin dhe solidaritetin. Nderuara kryesi e nismës, nderuar kolegë nga dek të tjera të nisma për Kosovën, falënderit që keni ardhur sot këtu. Nderuar kandidat për asamble kryetar të mendekve, ju që jeni antar, aktivist dhe simpatizant të nismës, po gjithashtu falënderi edhe për juve që nuk jeni në asnjë parti, por që sonte keni ardhur dhe në fitoren e madhe me 22 dhe në kushtarësisht dhe nosi dhe shtimja dy qytetit të lidhura, të kënë nga lidhur njërën me tjetërën. Dhe kjo njërë të regon që njërzit, kur qytetarët, bojnë pashë. Nuk ka asë një gjohë që njërën me dhomë të si ndryshimë. Edhe shtime si ndre nas, jenë bashkuar intelektualit. Jenë bashkuar qytetarë pavarësisht e prindjeve politike për kanë posë. Po bojnë bashkë për të më dhomë mundësi komunë aftyrë. Për të dhomë një mundësi ndryshimi. Ne sante, edhe sante jemi këtu, së kur që këta shë një muaj aktivitet, që ka bojë struktura tona, aktivist, njërës, e vëndetit të mirë. Aja që ka filluar më herët në të rrasë duhet të përfëndoj me 22 të torë. Shqeni, këj bashkimi njerëzve, të fushave të ndryshme, të bindjeve politiket me bashkën që të këpës, kjo të regon konceptin që përfajsojnë ne. Ne besoj fort që vizioni ju, nisa që për Kosovë, është një vizion që bashkon njerëz, ofron njerëz, e e konsili dhe apsi njerëzve. Për dhe i satë tjera t'i kemi t'y kompe që do mashtrojnë, premtojnë e mashtrojnë dhe të tojnë me shpifje, e se ka anë e shqiptarën e kënë me mashtrujnë me shpifje, dhe nuk e ka në arrufa kësishat dhe në të shpifjes. Nga to ka ushqemi, i kanë marë,